Përshëndetje të nderuar teleshikues. Duke shpresuar se ky muaj ka nisur I mbar për të gjithë ju dhe me afrimin e shkollës, vitit të ri shkollor, por dhe atij akademik, të gjithë janë bërë gati për të nisur një vit të ri. Por ata që janë më shumë në nethe, më shumë madje edhe se ata që nisin këtë të hënë vitin shkollor, janë aplikantët, studentët e ardhshëm. Dhe sot do të bisedojmë pikërisht për ta. Ata janë në ethet e regjistrimeve. Disa prej tyre janë regjistruar, por shumë të tjerë janë ende në pritje të përgjigjeve dhe aplikimeve për raundet e dyta dhe të treta. Për të diskutuar se pse duhet të zgjedhin studentët e ardhshëm UAMD-n, Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, unë kam të ftuar sot në studio Zëvendës rektori në universitetit, zotin Elton Noti. Mirë se erdhët. Faleminderit ftesën. Gazetarin NAIM HOTI. Faleminderit, vale. Dhe drejtorin e shërbimit akademik. Nuk e di nëse jam e sakt plotësisht me pozicionin tuaj. Drejtori I administrimit dhe shërbimeve akademike. Akademike, zotin XHAFER RAKIPLLARI. Faleminderit për ftesën. Shumë faleminderit që erdhët. Dhe do doja ta nisja me një pyetje. Të parë, janë shumë student, kandidat për student, që ende vrapojnë të regjistrohen, të aplikojnë, pse duhet ta zgjedhin ata UAMD-n? Në fakt, është një pyetje shumë interesante për cilën kemi shumë për të thënë, por ndoshta nuk dalin minutat e këtij emisioni për të thënë gjithçka. Do ta ndaj në dy aspekte këtë proces. E para janë maturantët, cilët janë në atë presionin dhe në emocionet e tyre për të zgjedhur degën e duhur ose programin e studimit pra për cilën ata kanë aplikuar dhe nga e cila varet edhe ardhmja e tyre. Nga ana tjetër jemi ne, universiteti, I cili I pret ata dhe mundohet që t'i shërbejë me gjitha format e duhura në mënyrë që këtë proces qoftë ato të informimit, qoftë ato të regjistrimit përmes sekretarive mësimore dhe gjithë strukturave tjera që marrin pjesë në procesin e aplikimit të regjistrimit, t'ia bëjnë atyre sa më të lehtë. Tani, Universiteti I Durrësit sigurisht që është ka një arsye për të qenë I rëndësishëm. E para është I dyti në rang kombëtar për sa I takon numrit studentëve. Kemi afër 20.000 student. E dyta është një universitet që për sa I takon pozicionin gjeografik bën pjesë në një qytet I cili ka një dinamik jashtëzakonisht të madhe lidhur me zhvillimin industrial, lidhur me shërbimet dhe për më tepër me një ndër sektorët ku Shqipëria mund të jetë tërësisht konkurruese siç është edhe turizmi. Që do të thotë, është një treg I cili nesër ka shumë potencial për t'i pritur ata dhe për t'i bërë që këto vite që janë shpenzuar në Universitetin Aleksandër Mojsiu, pse jo të jenë, pra në durës të ndërtohet edhe karjera e tyre. Universiteti Aleksandër Mojsiu ka vitet e fundit është përqendruar veçanërisht në vëmendjen që ka ndaj studentit. Ne përpiqemi që studenti përmes stafit ton, mësimdhënës, përmes stafit akademik, përpiqemi që t'u ofrojmë atyre metodat më të mira të mësimdhënjes. Ky vit I ri akademik e gjen universitetin dhe me një infrastrukturë më zhvilluar. Në spital, aty ku aktualisht janë dy fakultetet tona, fakulteti I biznesit dhe I edukimit, është gati këtë vit akademik për të inauguruar dhe objekti I ri, ku do jenë dhe tre fakultetet tjera, dhe një objekt bashkohor I ri, që përmes këti zgjerimi, krijojnë kushte më të mira si për studentët, ashtu dhe për stafin akademik, duke ndikuar drejt për drejt në cilësinë më studentës. Do jetë funksional që për I këti viti akademik. Pra, duke qënë se hapsira infrastrukturore dhe dje nuk ishte e mjaftushme për nivelin për numërin e studentëve që ne kemi, kjo është një ndër arritjet e fundit pra të këti vit që përkon me fillimin e këti vit akademik. E dyta, Universiteti Aleksandër Mojsiu përpiqet që përmes programeve studimit ofron rreth 80 programe studimi në dyja ciklet, ti përputh ofertën, pra ta përputhi ofertën programet e studimit me nevojën që ka tregu, me nevojën që ka biznesi, me nevojën që ka Shqipëria.
dhe realisht jemi të surprizuar nga përqindja e lartë e aplikimeve dhe regjistrimeve, sepse ajo çka është më rëndësishme është faza e fundit, pra faza e regjistrimit, ajo që bën që jep pamjen reale të regjistrimeve në universitet. Do doja ndalesh në disa shifra, besoj janë. Ndoshta do ndalem e pak më vonë në këto shifra. Zëvendës rektori tha se është universiteti i dytë në vend për nga numri i studentëve, po për nga cilësia. Kur e nditem? Po. Faleminderit për pyetjen. Përpos asaj që theksoi zëvendës rektori, si pikë të fortë të UAMD-s, unë do cilësoja pa diskutim edhe ndërkombëtarizimin e universitetit. Universiteti, megjithëse është relativisht i ri në arsimin e lartë në vend, ka marrëveshje bashkëpunimi me universitete nga mbarë Europa, ka marrëveshje shkëmbime studentore me universitete nga Spanja, nga universitete nga Britania e Madhe, nga Rumania, nga Bulgaria, nga Greqia dhe vendet tjera, dhe përmes tyre marrëveshjeve bashkëpunimit, studentët e UAMD-s mund të shpenzojnë një semestër ose një vit akademik të mbështetur nga universiteti dhe nga programi Erasmus Plus, që është një mundësi fantastike për të marrë kulturën, përvojat e sistemit arsimor, ku do shkojnë për të studiuar, dhe pa diskutim pikë të jetë e fortë universitetit, staf i ri, akademik, me ambicje të jetë shëndosh, një pjesë mire të cilit vjen me background studimor, masterit ose të PhD-s nga vëndet të bashkimit Europian. Se studente kanë shfrytzuar këtë mundësi? Mund të them, pa pik më dyshje që çdo vit numri po rritet. Ne kemi 14 marrëveshje shkëmbimi Erasmus dhe numri këtyre marrëveshjeve synojmë që të rritet. Këtë vit, madje kohët e fundit, kemi firmosur dhe dy marrëveshje të reja, një me një universitet në Letoni dhe një tjetër me një universitet në Kroaci dhe ky numër është duke u rritur. Rritja e numrit të marrëveshjeve të bashkëpunimit dhe të shkëmbimit të studentëve do të thotë që më shumë studentë do të kenë mundësi të shkojnë. Sepse shpesh është perceptimi ndoshta dhe i gabuar. Nuk e di Naim nëse e ke më shumë këto programe shkëmbimesh studentësh dhe pedagogësh shfrytëzohen nga pedagogët dhe jo nga studentët. Unë do të nëse më lëni ti të shpjegoj. Do të ndërhyj programet e me qoftë mobilitetit, qoftë shkëmbimit, le të themi të vizitave të ndërsjella për pedagogë dhe për universitet janë krejtësisht të ndara. Pra nuk mund të ndërthurën njëra me tjetrën. Po, ama studentit do të zër do të pedagogu sepse janë të thurë. Por unë kam një rezervë. Numri i studentëve, të cilët kanë ardhur nga jashtë në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, dhe numri i studentëve, të cilët kanë shku nga Universiteti Aleksandër Mojsiu diku tjetër, numri i studentëve nuk dua të gënjej, por mos është praktikisht zero. Jo, jeni sa gabim jam, jeni gabim. Raportin apo numri i studentëve? Jeni gabim. Numri i studentëve. Jo, numri në fakt i studentëve që kanë ardhur është zero, kurse numri atyre që kanë ikur nuk është zero, janë shumë studentë që kanë ikur. Por numri i stafit akademik që vjen për të trajnuar. Si ja mendoja, mendohet në publik, se janë pedagogët që i shfrytëzojnë më shumë këto mundësira se sa studentët. Çdo thirrje këtu do doja ndalesh. Atëherë, që të jemi realistë ato që po themi. Çdo thirrje është publike. Pra ne përmes kanaleve tona të komunikimit, çdo kërkesë që vjen nga vendet lider, pra, se ne jemi vend partner, nuk kemi programet e mobilitetit, duke qenë do mos qenë vendi Bashkimit Evropian, mund aderojmë si vend partner dhe jo si vend lider i projektit. Thirrjet ne i përhapim. Pastaj janë studentët dhe përpiqemi që t'i promovojmë ashtu siç duhet dhe nga vetë lektorët brenda në, pra, gjatë leksioneve që t'i bindim ata për të marrë pjesë në programe të tilla. Mëtej është dëshira e tyre për të avancuar dhe për të kësuar formularët e sigurisht. Qështë e shpenzime shtonë? Qështë e shpenzime shtonë? Qështë e shpenzime nuk është? Qështë qështë i mbulon, i pra janë shpenzime të bashkëpunimit janë, është programi Erasmus, po, programi Erasmus Plus është një programi financuar nga Komisioni Europian dhe janë tërsi shpenzimet e tyre. Por, janë tërsisht. Por, në djenin time, janë tërsisht të mbuluara. Në djenin time kështu është, ato janë mbuluara, thjesht, ne, do më thënë, detyra jonë, fillestare, të deri diku pak ambicioze, është që të punoj më shumë për të bindur ata që të aplikojnë. Sepse është studentja që të aplikojnë dhe jo pedagogu sigurisht mund të asistoj, por i kemi me fakte, do pra janë
shumë, po themi, kanale komunikimi që janë për cjell, thirjet për Erasmus Plus për studentët. Numri ndoshta është jo në nivele aq larta, por me ato që po vjen rritja. Me ato pjesëmarrje që ne kemi marrë me aftësinë e studentëve për të shfrytzuar mundësi të tilla me aplikime. Mund të jetë problem kombëtar. Çështja është edhe çështje gjuhe. Është çështja gjuhës që mund të jetë një handikap ose një problem që mund të pengojë. Është pengesa kryesore, do të shih, flasim realisht. Po cekim ndërkohë cilësinë e studentëve? Unë do të cekja pak cilësinë e universitetit. Pavarësisht se XHAFER. Po. Do më lejosh të them XHAFER. Patjetër, lutem. Nuk e prekun në mënyrë të drejtë për drejtë, para pak kohësh, më shofshë gabim 2 vjet është bërë rankingu i universiteteve. Akreditimi institucional. Akreditimi institucional, më fal për terminologjinë. Jo, nuk ka problem. Dhe Universiteti i Durrësit si në nivel, le të themi, njësish përbërëse, pra kur them njësish përbërëse, kam parasysh që nga kurrikulat, departamentet dhe fakultetet, po edhe në nivel institucional si universitet, është nga të paktat universitetet në Shqipëri që i ka kaluar gjitha provat. Për këtë do ndalë? Ndërkohë që do në, se ndoshta kjo është i vetmi etalon që matë cilësin, pasaj ne mund të flasim nga mjesit dhe indark për pika tjera, por rankingu që është bërë e ka rendit Universitetin Durrësit shumë mirë dhe në momenti që u shpallë pati impact sepse kam përshtypjen që nuk priste njëri që Universitetin Durrësit dilte aq mirë, nuk e di pse, po do kshu u kriju ideja që Universitetin Durrësit nuk dhe dalë mirë sepse dhe aplikuesit interesohen. Në fakt rezultoi shumë më mirë se shumë universitetet tjera si private ashtu dhe publike që pretendonin shumë më tepër. Tu do doja të ndalesha sepse kam qenë direkt i përfshirë gjatë asaj periudhe në procesin me akreditimin institucional. Ndoshta kjo ka sjellë edhe këto rezultate. Agjencia Britanike e cila ishte kontraktuar nga qeveria shqiptare për të akredituar institucionet, akreditimin institucional flas gjithmonë institucionet e arsimit lart, sinqerisht që mbeti jashtëzakonisht e surprizuar qoftë nga niveli i dokumentacionit që ne i ofruam, sepse verifikimi, pra procesi i akreditimit ndahej në dy etapa, në atë të gjykimit mbi bazë dokumentacioni dhe në atë mbi bazë intervistash. Ata erdhën në universitetin tonë, intervistuan një sër strukturash, një sër nivelesh që nga drejtuesit e lartë deri tek studentët. Dhe ky rezultat vjen si rjedhoi e mbledhjes së gjithë këtyre fakteve, qoftë në nivele dokumentacioni, qoftë në nivel intervistash dhe jemi për të ndjerë krenar, sepse jemi akredituar për 4 vite. Disa nga pikat e forta, unë me qënë se u hap kjo temë, do doja ti theksoj, ishte mbështetja ndaj studentve, ishte partneriteti që universiteti ka me organizatat e ndryshme jo fitimprurse, partneriteti që ka me institucionet publike për kryerën e praktikave profesionale, fakulteti i studimeve integruara me praktikën, që sot është eksperiencë unike në Shqipëri, ku studentët kanë mundësin të punojnë dhe të studiojnë dhe kompanit financuese ose sponsorizuese të universitetit financojnë, paguajnë një bursë të caktuar për arsimimin e këtyre studentëve. Është një eksperiencë gjermane e para, si që theksova, e para e fillojnë në Shqipëri. Pra, a ka rezultuar e sukses shme kjo si përvoj në këto 12 vite? E fastipit? Po. Sigurisht, duke qënë se është eksperiencë unike dhe arsimi është i lidhur drejt për drejt me punësimin e tyre, sepse çdo kush që zgjedh, sepse ka disa faktorë në këtë drejtim për punësimin e studentëve në fund të diplomës. Kjo ka përshtypjen, do të përshtypja ime, mund të jemi gabuar. Kjo lloj eksperiencë që ka sjell Fastipi, cilësisht është shumë e suksesshme, konsideruar pikë fort dhe ore, akreditacione është çështje tjetër, sepse nga ana cilësore janë le të themi biznesi i cili paguan që këto student këtë dua të di, nëse biznesi ka ngelur i kënaqur nga prurjet nga ky lloj bashkëpunimi. Fakti që vazhdon ende tregon që biznesi jo vetëm ka mbetur i kënaqur, por është gjithmonë më shumë interesuar që ta vijojë. Ndoshta mund të ketë për gjithë nevoja që të zgjerohet pak, por kjo është në varësi edhe të interesit të biznesit pastaj. Po, në lidhje me Fastipin, do të shtoja një nga elementët që bën më të rëndësishëm atë që është ftesa për pedagogët e huaj. Pedagog nga Zvicra, pedagog nga Shtetet e Bashkuara që vinë dhe lektorojnë në Shqipëri. Është përvojë unike për ata student dhe besoj që pavarësisht tani kuotat e Fastipit janë shumë të limituara, besoj se një të ardhme do të jenë më të mëdha, do të ketë më shumë prurje,
dhe me siguri do të ketë edhe pastaj rezultate të prekshme edhe në sektorët ku ata do shpërndahen. Janë thjesht kuotat e limituara apo dhe numri aplikantëve? Edhe numri aplikantëve për këtë? Fastipi ka një specifik. Fakultet është i ulët. Fastipi ka një provim pranimi. Kompania dhe Universiteti Aleksandër Mesiu Durrës, fakulteti i Fastipit, i marrë studentët në një intervistë pune. Dhe të dyja palët duhet japin pëlqimin që ky student e kalon, po themi, provën, intervistimin dhe pranohet. Kjo ndoshta i step pak. Ne synojmë dijen në universitete për të marrë atë diplomën dhe për të qenë të aftë të nisim një punë. Pra për të përballuar kërkesat e tregut punës që është shumë e vështirë. Apo jo, duhet ta bëjmë. Një gjë që unë do doja të ndalesha, duke lidhur direkt me tregun e punës dhe pse për ju kthyer pyetjes suaj që bët në fillim të emisionit. Përse ua më doja? Këtu nuk do doja të bëj analiza krahasuese me institucionet tjera të arsimit lartë. Çdo kush ofron produktin e tij, ofron njohuritë në fusha të ndryshme, në programe të ndryshme studimi, por ne përpiqemi që këtë gjë t'ia lëmë studentëve ta gjykojnë. Dhe sinqerisht, feedback-u i tyre shpeshherë na ka surprizuar, dhe jemi ndier jashtëzakonisht mirë kur dëgjon fjalën nga studenti, pra që është ka mbetur i kënaqur nga ato çka ai ka mësuar dhe nga ato çfarë ju kanë ofruar. Po të gjithsesi shumica e studentëve nuk mund bëjnë krahasime, pasi për ta lidhur me tregun e punës, po të shihni faqet sociale të universitetit ton apo dhe faqen e internetit, janë njësër, janë me dhjetra dhe dhjetra aktivitete me karakter social ku lektorët gjenerojnë aktivitetet ndryshme për si që mund t'jen vizita në bizneset ndryshme, në rrasë studentët i përkasin, po themi degës, po themi degëve të turizmit, apo atyre që studiojnë në Fakultetin e Studimit Profesionale me vizitat në port, pra janë me dhjetra dhe dhjetra aktivitete që lektorët tanë i gjenerojnë në mënyrë të vazhdueshme për gjatë gjithë vitit akademik. Dhe kjo është një gjë pozitive, sepse studenti nuk mbetet brenda auditorëve, ku dëgjon teori, sigurisht, ndërmerre dhe aktivitete praktike, por ka shansin që përmes aktiviteteve që gjenerojnë stafi akademik, ata të marrin pjesë në jetën sociale, ekonomike, të njohin sipërmarrjen nga afër, të dëgjojnë çka sipërmarrjes i intereson, mënyrë që ata, po themi, të fokusohen dhe të përforcojnë më shumë ato dije për cilat tregu ka nevojë. Dhe duhet të pranuar se vitin e fundit ju keni përdorur një strategji shumë agresive, le të themi, komunikimi, menaxhimit marrëdhënieve me publikun, e cila e ka ekspozuar gjërësisht universitetin ndaj publikut. Rrjetet sociale janë thuajse të bombarduara nga informacionet mbi aktivitetet dhe mbi shembujt pozitiv, qoftë nga pedagog të rinj apo qoftë nga student të suksesshëm. Ky ndryshim në strategjinë tuaj të komunikimit besoj ka sjellë edhe prurje të re studentësh. Sigurisht. Ka pasur transferime ndërkohë? Do flasim për shifra. Universiteti ka pas 2890 kuota për këtë vit akademik dhe janë plotësuar 1866 prej tyre, ose në përqindje afro 65% e kuotave. Është një shifër shumë domethënëse që për sa i takon po themi analizës, një analizet që ne kemi bërë, është relativ si për raundin e parë, kuptohet, sepse nuk përfundon këtu numri total studentë. Raundi i dytë sa po ka nisur? Raundi i dytë sa po ka nisur dhe nga data 15 deri në datën 20 shtator, të gjithë aplikantët, ata që kanë rezultuar suksesshëm provimin e maturës shtetërore, ata që nuk kanë aplikuar ende raundin e parë, ata që nuk kanë fituar, kanë të drejtë të aplikojnë, ata që nuk kanë fituar raundin e parë, ata që kanë aplikuar por nuk janë regjistruar në raundin e parë, dhe janë 4 kategori, pra dhe ata që janë të regjistruar pas raundit të parë, kanë të gjithë të drejtë që të ri kandidojnë për në raundin e dytë. E sigurisht pritshmëritë tona janë pozitive, shpresojmë që me këtë trend i cili rezultoi, po themi, pozitiv raundin e parë, të finalizohet edhe raundi dytë, po ashtu dhe i treti më vonë. Sigurisht, unë do doja të ndalesha që ciklet dhe programet tona studimit, jo vetëm, po themi, karakterizohen nga një program bashkohorë
se apo dhe të veçantë, po t'i referohemi fakultetit studime profesionale për shembull, që ka shumë degë profesionale që ndjenin time edhe nga statistikat që mora përpara statistikat e fundit, në përfundim raundit par, dega disa degë, siç mund të jeni infermeria apo mamia, degë profesionale, janë po themi plotësuar pothuajse 95 apo 96%, që do të thotë mund lejoni të ndërpresi ju rezulton dhe juve që janë më të kërkuarat nga sondazhet. Shiko, ka diçka. Sepse duan të shkojnë gjithë në Gjermani. Universiteti fillon në datën kur fillon. Dhe në datën kur fillojnë studimet universitare, pra kur fillon vitin akademik, asnjë maturant nuk ngelet pa shkuar në universitet. Kjo është eksperjenca që ne kemi mësuar vit pas viti. Pra në një mënyrë apo në një tjetër, me qef apo pa qef, atje ku duan apo atje ku nuk duan, të gjithë maturantët shkojnë në universitet. Nëse duan të shkojnë, kam fjalën, se ju rezulton ka, juve ka që, një ka që nuk ka që nuk duan të shkojnë edhe nuk shkojnë. Problemi është i tillë. Universiteti i Durrësit ka një tregus të lartë sa i përket zgjedhjes së parë që kanë bërë studentët. Sepse këta studentë janë regjistruar e kanë pas atë program studimi që kanë dash dhe që janë regjistruar e kanë pas si zgjedhje të parë të vetën. Ne kuptoj. Dhe janë regjistruar aty, sepse aty kanë dash. Pjesa tjetër që kanë mbetur pa regjistruar, kanë dash të regjistrohen diku tjetër, por ka pas student më të mirë se ata në atë vendin tjetër dhe kanë bërë pa regjistruar. Në raundin e dytë edhe këta do regjistrohen, se do dalin notat, do dalin pikët, do dalin renditjet. Do ketë që regjistrime edhe këta do të regjistrohen, të gjithë do regjistrohen. Nuk do të shkojnë më atje ku duan të shkojnë. Kjo është e vërtetë. Nuk do të shkojnë më. Këta student nuk do të shkojnë më atje ku do të shkojnë, kjo ajo dega e cila ka notën më të ulët, pikët më të ulta dhe do të shkojnë të mbarojnë studimet e larta atje ku ti dali. Por e rëndësishme është që për Universitetin e Durrësit, që është ndryshe nga Universiteti i Shkodrës, që sot ishte as 40%, pra niveli i regjistrimeve të studentëve në këtë përfundim të fazës parë në Universitetin e Shkodrës ishte as 40%. Ndërkohë që Durrësi ka mbi 60%. Kjo është një tregues që edhe studentët e zgjedhin Universitetin e Durrësit, por edhe ata studentë të cilët e zgjedhin janë të mirë. Pastaj pjesa tjetër që vjen në raundin e dytë dhe raundin e tretë, kjo është pastaj mbushje. Don ajo 40% që është mbushje si për gjithë universitetet e tjera. Nëse do lejoni. Ana cilësore, ky 60% që është tregues shumë i mirë. Thuhet, nuk e di, sepse ju jeni çdo ditë në kontakt me regjistrimet e reja, e curinë e tyre, por edhe cilësinë e aplikuesve, që 67% e morisë së studentëve, kandidatëve për student, kanë aplikuar në universitetet publike dhe 33% pjesa e mbetur në private. Por, cilësisht, ata më të mirët, kanë zgjedhur ose mjekësinë dhe inxhinierinë elektronike ose universitetet private. Nëse do më lejoj zoti zëvendës rektor, mendoni, jo, është kjo. Doja në fakt i përgjigjesha pyetjes paraprake. Pra, lidhje me komunikimin në UAMD, në Universitetin e Durrësit. Ju përdor termin komunikim PR agresiv, marrëdhënë me publikun agresive. Në aspektin pozitiv. Kuptimin e mirë të fjalës. Është shumë i fuqishëm. Po, të them të drejtën. Totalisht po, strategjia e komunikimit dhe është një gjë shumë pozitive. Faleminderit. Ne e kemi ndjerë. Faleminderit. Të them të drejtën, ky ka qenë qëllimi. Të bëjmë një universitet që komunikon sa më hapur, sa më gjerësisht, të jetë një universitet transparent dhe strategjia e komunikimit nisi me ndryshimin e website-it të universitetit, duke i dhënë një fytyrë krejtësisht të re, duke bërë të përditësuar me të gjitha eventet që zhvillohen, me të gjitha aktivitetet, me të gjitha konferencat shkencore dhe aktivitetet të gjitha llojeve, dhe duke nxjerrë në pa brumin e shkëlqyer që kanë studentët UAMD-s. Sepse realisht aty brenda ka student të gjitha viteve që janë të shkëlqyer dhe janë aset i UAMD-s dhe aset i Shqipërisë. Sa përqind e zënë këta studentët e shkëlqyer? Ne kemi bërë takime me zonjën rektorët universitetit dhe me këta student ekselent, edhe për t'i mbledhur bashkë, për t'ju dhënë një stimul më shumë, dhe janë, mund të them, me qindra të tillë, që i kemi identifikuar si të shkëlqyer. Sepse duke qenë se mesatarja e pranimit është 6 apo jo. Atëherë sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, po për disa degë siç janë ato të mësuesisë, domethënë që janë mbi 7 specifikisht për fat mirë u ndryshua kjo sepse u ndryshua, por
do më thënë ishte fillimisht në kohën kur bëshin aplikimet, por sigurisht që ne atë handik, do, notën mesatare kemi të dhëna që ka pas që vjetë me mesatare 8 deri me mesatare 9 dhe si vjetë në disa dekt universitetit. Sigurisht po t'i referohemi gjithmonë analizës cilësi dhe kërkes. Folëm për shifrat larta, jo se po i themi ne, po janë shifrat cilët janë zyrtare të shifrat sapo, flasen, të sapo përfunduara. Ndë i ngërzduan nevoj për shumë koment. Një ndër instrumentat e vlerësimit cilësisë institucionit që ne po përdorim, e kemi përdorur, e përdorim dhe do ta rrisim gamën e tyre, është vlerësimi cilësisë mësimdhënies nga studentët. Në vitin akademik që sapo kaloi, pra 2017-2018, ne organizuam pyetësorin e studentëve gjatë dy semestrave dhe sigurisht rezultatet e pjesës më të madhe të pedagogëve ishin pra rezultatet e karakteristikave të tyre që përmbante pyetësori ishin pa asnjë më dyshje mbi mesatarja, mbi 75-80%. Që do thot, 80% kanë qenë përgjigje pozitive nga ana studentëve. Pra formular të anketës, pra anketës së matjes cilësisë mësimdhënies për tek saj. Kemi edhe tre instrumenta cilësie dhe këto janë konstatuar edhe si pikat forta dhe nga grupi akreditimit institucional që erdhi. Ne për të vlerësuar institucionin e masim përmes anketimit të studentëve, çfarë mendojnë ata për asaj institucionin, anketimit të stafit akademik, çfarë mendon stafi akademik për institucionin dhe anketimit të administratës, çfarë mendon ajo për institucionin. Këto rezultatet e këtyre pyetësorëve, të cilat sapo janë mbledhur dhe do analizohen tani për vitin që sapo shkoi, do na japin disa indikator dhe aty ku ka përqindje të ulta ne do të punojmë për të përmirësuar ato më shumë. Dhe këto që unë sapo fola janë, po themi, përpjekje që ne të identifikojmë pikat e dobta aty ku ato janë. Dhe sigurisht pikat e forta të cilat ne i dim dhe të tjera që nuk i dim, por që ne i vlerësojnë grupet e caktuara që ne anketojmë, si që janë studentët, apo dhe stafi akademik, pra, si e shikon stafi vetë institucionin. Arsimi lartë është një institucion ku stafi akademik, fakultetet kanë autonominë e tyre të parashikuar në ligjë, dhe sigurisht që është në interesin tonë për ta politika tona, do më thënë, institucionale të jenë gjithmonë në favor të stafit akademik, në favor studentëve, në favor të kujdo tjetër që kontribon dhe punon në të mirë të universitetit. Zotë Rekiplari, ju konstatuat se komunikimi kishte probleme, ju si institucion, ju si individ, në UAMD dhe ndryshuat strategjin. Cilat janë pikat e tjera të dobta që keni konstatuar dhe me cilat po punoni për ta çuar përpara dhe për t'i thënë të gjithë aplikuesve, por edhe prindërve të tyre që zgjidhni UAMD-n sepse këtu do merrni atë edukimin dinjitoz, do keni mundësi të ecni përpara në. Po faleminderit që e cek këtë si temë. Kur po thoshe për komunikimin dhe të komunikuarjen efektiv, unë e shoh komunikimin si, po themi, çelësin e suksesit të universitetit, UAMD-s, po dhe të çdo organizate tjetër. Po në çdo marrëdhënie ndërpersonale po, është komunikimi. Dhe ju më koti më shuam me këtë strategji të re. Një nga gjërat që ndryshuan, siç u thash, ishte website-i dhe mënyra se si komunikohet përmes website-it, duke qenë gjithmonë të updateuar, të përditësuar me të rejat më të fundit. Qofshin këto aktivitete, qofshin njoftime për punë, qofshin gjëra nga më të ndryshmet. Nga ana tjetër, menduam si t'i arrim në këta të rinj. Të rinj sot ku janë më së shumti janë në rrjetet sociale. Dhe duke filluar nga viti i kaluar akademik deri më sot janë rritur disa fish, 5 fish, më shumë se sa 5 fish, statistikat e ndërve primit me të rinj në rrjetet sociale. Dhe nuk ka komente negative më sa shoh. Dhe nuk ka komente negative. Dhe nuk ka komente negative. Zakonisht ne shqiptarët vërshojmë. Ne analizat bëjmë, por e lëm vetë studentin të flasi. Sepse analiza krahasuese. Sepse nëse më lejon komentues në rrjetet sociale, nuk ka negative. Edhe kur ka pasur që janë me kokra, ne kemi lënë të shprehen dhe ju jemi përgjigjur
sepse kjo është strategjia. E, shikon, nuk e mendova këtë që ju mund t'i ishte. Jo, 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 fatmirësisht... Përgjigjet janë aty, fatmirësisht, nëse me studentët, edhe me prindrit, po nëse me studentët tregohesh i hapur, ja u qel derën e komunikimit, çdo gjë zgjidhet. Dhe ne ju kemi përgjigjur thuajse në korale. Mund të ketë më shumë, sidomos tani në kohë regjistrimesh, më shumë se sa 100 pyetje, po themi në Facebook dhe në Instagram, dhe ne i përgjigjemi brenda orës çdo pyetje. Kështu që këto pak najsit, edhe nëse kanë ekzistuar, janë sheshuar. Pik tjetër të dobët që ju si personel i njihni studentët. Shiko, gjithmonë duhet të përmirësohemi në komunikim. Nuk mund të themi në asnjë moment që jemi mirë tani. Unë vlerësoj... Ju i më shohë e faktit që komunikimi... Komunikimi hapur, transparent me studentët, me prindrit, dhe ne kemi pasur fatmirësisht edhe feedback edhe reagime kur kemi vizituar gjimnazet. Universiteti Aleksandër Mojsiu, në Moskaboju, në është i vetëmi publik në vënd, i cili ka marrë udhët me disë safin akademik dhe safin administrativ, nga veri u Shqipërisë deri në jug, që të bëj promovimin universitetit. Është e vërtet. Dhe kemi bërë këtë në çdo gjimnaz të Shqipërisë. Dhe kemi pasur sloganin për më të mirë. Sepse ne jemi habitur kur jo, kemi. Shiko, ka diçka, ka diçka. Numrin e studentëve që pranohen në total në të gjitha universitetet publike shqiptare e cakton qeveria me vendim. Më të mirë universiteti i Durrësit, si çdo universitet tjetër publik, hyn në garë për cilësi, po jo për sasi. Se për sasi nuk hyn dot se numrin e ka caktuar. Numri është i përcaktuar. Dhe slogani. Dhe garën këtë rast është për cilësi. Dhe më aq sa kam vënë re unë nga 2-3 universitetet, të cilat i kanë shpallur, le të themi, paraprakisht, se ndoshta në mënyrë të saktë akoma nuk kanë dalë dhënat se sa janë regjistruar këtu apo sa janë regjistruar atje. Se në ndonjë universitet e kanë penalizuar pak edhe llojet e programeve që ofrojnë. Universiteti Durrësit cilësisht le të themi e ka fituar këtë garë. Tani mbetet pjesa tjetër, por garën e regjistrimit për të tërheqë brenda kuotave që i ka caktuar qeveria, për të tërheqë një pjesë të studentëve më të mirë të mundshëm, e ka fituar. Ka disa vite, ka disa vite, ka disa vite që se e ka fituar. Ka disa vite, nuk e di cili është. Slogani ynë kur kemi shkuar në për rreth edhe jemi prezantuar si UAMD, ka qenë UAMD për më të mirët. UAMD gjithmonë nuk ka më lejo të mbaj. Jo, nuk UAMD gjithmonë ka pasur sasi studentësh, asnjëherë nuk ka qenë me programe që mbyllen, siç mund të ndodhë në universitet tjetër apo me programe të cilat kanë numër të vogël studentësh. Ne synonim të vit të merrnim student të mirë. Dhe fakti që në raundin e parë janë plotësuar 65% e kuotave, tregon që ne kemi arritur që të marrim studentë të mirë. Ka qenë dhe si zgjedhje e parë. Dhe këtë pikë, duhet të bëj një pyetje zëvendës sektorit nëse të më lejosh. Pa diskutim. Totali është 65%, por nuk janë të gjitha programet një lloj. Po të ecim program për program, pastaj sigurisht që mund mos jeni një lloj. Por janë të përafërta. Janë të përafërta ama. Janë të përafërta dhe trendi ka qenë domethënë i përafërt diku më shumë, diku më pak, po pozitive ka qenë që në mënyrë absolute nuk e ka marrë, po themi, 40% e kuotave një deg. Dakor. Kështu që ne, madje edhe një deg të re që hapëm së fundi, marketing dhe kërkim marketing dhe komunikim digital, fakultetin e biznesit, e cila u lançua në, po themi, momentet e fundit në portal, pati një numër, do thoja, rekord klikimesh, gjë që tregoi po themi interesin e maturantëve edhe për degë të reja që universiteti jonë ofron. Sigurisht ky është një trend, ndoshta është një fenomen në të gjitha universitetet e tjera publike dhe private që jo çdo degë ka të njëjtën kërkesë, sepse kjo varet edhe nga tregu i punës, por në përgjithësi kuotat kanë qenë deri diku po themi të përafërta, me diferenca të vogla diku dhe me diferenca pak më të mëdha diku tjetër. Ideja është që numri total dhe imazhi universitetit, sepse po të themi fjalën e parë që një punëdhënës i thot pa e parë akoma terma diplomash studentin është ku ke mbaruar. Pra nëse themi ku ke mbaruar dhe ne imazhi universitetit Aleksandër Mojsiu është në nivelet e duhura të kënaqshme sot për sot në Shqipëri, atëherë ky është një, po themi, një faktor shumë pozitiv që ne na favorizon. Favorizon dhe të studentët potencial që nesër mund të regjistrohen tek ne, sepse thash, e gjithë çështja është që, pra e gjithë
të gjitha përpjekjet tona, nga të gjitha aspektet, janë që studenti të ndihet I motivuar, të ndihet I vlerësuar dhe të jepen ato dije të cilat ai do t'i vënë në jetë nesër tregun e punës. Kam përshtypjen që unë doja edhe I vlerëson pak më rrejt se të gjithë universitetet e tjera studentë. Do të thëja kritikisht, ndoshta në një moment tjetër është shumë e vërtetë dhe ka ankesa pa fund nga ana studentëve, pasi duhet kapin 600 pikë për të kaluar. Atë këtu do doja të lançoj edhe një lajm të gëzueshëm për sa I takon këtij, që këtij lajmi hyn sapo. Dhe kjo ishte pyetja që do të vitin e ardhshëm akademik, pragu I kalueshmërisë do të ulet. Kështu që nën 600 duke po themi duke pasur parasysh po themi reformën ose më mirë deklaratën e Bolonjës, pra është marrë një sistem vlerësimi I cili aplikohet sot si derivat I deklaratës Bolonjës dhe e miratuam së fundi senatin akademik për tu zbatuar në vitin e ardhshëm akademik. Kështu që në përgjigje të asaj që juve sapo thatë, sepse ka qenë një nga pikat e dobët atë. Okej. Ka qenë pas një analize që bën. Unë nuk besoj që ka qenë dobët, është mendimi im. Jo, ajo ka qenë konkurruese si shifër, por ajo ka si jo, unë mendoj që duhet konkurruar për notat e larta. Absolutisht. Absolutisht. Dhe s'ka pse të bëj përjashtim Universiteti I Durrësit nga universitetet e tjera në këtë drejtim duke e sforcuar studentin për të marrë pesën, ndërkohë që Le të themi që studenti I UAMD-s, edhe me sistem kalueshmërie dhe notash, unë mendoj që ka qenë sistemi I frytshëm, ka dhënë rezultate shumë të mira, mund të jenë munduar pak më shumë, po aty është e cilësi suksesit, sa më shumë punosh, aq më mirë do dalësh në tregun e punës. Këtë kemi bërë. Pra, është tregu I punës I cili nesër, sepse kështu ka ardhur, është kështu sistemi sot, sistemi ekonomik dhe social që tregu punës nuk do vlerësoj më vetëm diplomën, por do vlerësoj dhe njohurit që ka I interesuar I për të punësuar. Që do thot, ato dije që ne përpiqemi, qoftë në auditore tona, qoftë jashtë auditorit, qoftë me konsultime të ndryshme, qoftë me ilustrime, me kryerjen e praktikave personale që studentët kryejnë për si përmarrje apo institucione të ndryshme, konsistojnë në atë që ndërthurja e njohurive teorike me atë çka duhet dhe kërkohet nga tregu, gjithmonë të përputhen me njëra tjetrën. Dhe na bëhet mirë, na bëhet qefi, në fakt kur takojmë si këtu në Durrës, ashtu edhe në Tiranë, takojmë student diplomuar në Durrës. Domethënë, më kam hasur shpesh në sipërmarrje të ndryshme student kur janë prezantuar, pra gjatë aktiviteteve të ndryshme janë prezantuar si antari I universitetit, pra, si pjesë e Universitetit Aleksandër Mojsiu, kur më thonë që unë jam diplomuar në Durrës. Dhe fakti që këto takime rastësore janë, sigurisht, fola për Durrësin dhe Tiranën, po në mbarë në qytetet tjera do ketë të diplomuar që sot janë punësuar në institucionin ndryshme. Krahas kësaj, do të shtoj edhe një iniciativë shumë të rëndësishme që ka të bëj prapë me komunikimin. Ne kemi organizuar intervista me alumnit, me të diplomuarit të UAMD-s, që janë krenaria jonë fund-fundit, individ, student të shkëlqyer që sot punojnë në institucionet të rëndësishme të vendit, që nga ministrit, banka, në institucionet të rëndësishme akademike, në NGO, dhe kemi intervistuar ata duke I filmuar, por edhe duke I marrë intervistat shkruara, për të treguar që UAMD-ja ka histori të tilla suksesi. Dhe kanë qenë disa dhjetra intervistat realizuara, dhe duke I ndarë këtë histori suksesi edhe me ndjekësit, kemi bërë që të përthithim si vjetë edhe maturant të tilë që duan të ndjekin këto modele, maturant sukseshëm. A njihet diploma e UAMD-s jashtë? Diploma UAMD-s... Sepse është e përpiluar shumë mirë, është dhe në dy gjuhë. Është dy gjuhë, edhe në gjuhën angleze, kreditet. Dhe anglisht. Po ashtu dhe suplementi. Jepen kreditet europiane dhe ato amerikane të konvertuara. Por sa njihet? Le të themi që është diplom që plotëson gjitha kriteret për studuar në çdo vend të botës. Masi që të kalosh në ambasadë të këtyre vendeve të botës. Ne kemi student masteri që janë në universitete më të mira sot. Para disa. Pra kanë mbaruar bachelor, bachelor dhe kanë mbaruar studimet në shtetet europiane, në vende si Suedia, që kanë
universitete të shkëlqyera. Çdo diplomë, çdo universiteti shqiptar njihet jashtë. Jo gjithmonë, kanë fillimisht. Kjo varet nga marrëveshjet me shteteve her pas here, nëse ka një marrëveshje të caktuar e cila krijon. Në teori, në teori, çdo diplomë, çdo universiteti shqiptar njihet njihet jashtë. Pastaj sa njihet, si njihet, sa kredit njihet, njihet gjitha, nuk njihet gjitha, kjo është çështje tjetër. 2005-s ka pasur probleme sepse vetë sistemi arsimor u përballet me sfida dhe çetime shumë të forta që i bën pavlefshme. Si mas, le themi, standartit të Bolonjës, në teori 180 kredit që njifet. Pastaj, 60 kredite çdo vit akademik? Pastaj, sistemi i Bolonjës është një problem vetë, kam përshtypjen. Mos i hyrë ti më peti. Ne në fakt, në shtreti. Mos i hyrë ti më peti. Ne kemi patur lehtësira nga fakti që diploma UMD-s ka qenë në dy gjuhë dhe në shqip dhe në anglisht. Dhe kreditet tjetër, po, ishte që kreditet ishin në sisteme, pra sistemi amerikan dhe sistemi dhe me suplementi po ashtu në anglisht. Kështu që e gjithë kjo ka qenë drejtësi për studentët që duan studion jashtë. Jo, është diplomë cilësore. Po, sepse është multilinguale, është bilinguale dhe jep mundësinë që mos detyrohet të përkthejë notarizimet, përkthimet, notarizimet. Do të si standardin përpjekur ta kemi. Mos e ulim vlefshmërinë e diplomës ke ke dy gjushi, po gjithsesi. Është lehtësi, është lehtësi. Nuk është lehtësi, nuk është lehtësi, po megjithatë ky është më bën tjetër. Ligjërisht nuk është lehtësi, s'ka të bëj fare fakti që është me dy gjuhë. Ju keni bërë zgjedhjen tuaj prej rektorit të parë që ishte, që bëhet me dy gjuhë. Është ulje kostoje në radhë për studentët. Keni bërë dhe zgjedhjen tuaj me notën vlerësuese minimale për t'ju përshtat sistemit amerikan. Tani që do ta hiqni nuk e di më a do vlej sistemi amerikan. Por kjo është çështje tjetër. Por diploma vlen, nuk është se nuk vlen. Mjafton të shkosh ta njësosh diku se duhet njësues se s'bën. Sigurisht. Dhe vlen. Siç vlen të gjitha. Sa e mirë është, kjo ka të bëjë pastaj me studimet që bën në universitet. Po letra vlen. Pra, çdo lloj letre vlen. Atëherë, letra, e cila shoqërohet edhe me suplementin, ku janë edhe lëndët dhe gjithë programi dhe objektivat e programit dhe një sër elementësh që përmban suplementi, tregojnë, po themi, dëshmojnë atë çka studenti ka, po themi, ka nxënë gjatë gjithë periudhës të, po themi, studimeve. E sigurisht, thash, nuk është se kemi pasur probleme apo kemi dëgjuar pengesa për mungesën e njohjes diplomës së Universitetit Aleksandër Mojsiu në universitet tjetër. Absolutisht. Dhe sigurisht që pas një universitet tjetër shqiptar s'ka. Mund të ketë raste të izoluara, mund të ketë raste që vijnë si rrjedhje faktorëve të ndryshëm, por nuk është se është një problem i cili është shfaqur dhe ka krijuar, po themi, një nuk është masiv, le të themi ka raste sigurisht. Vitin e fundit nuk ka pasur raste fare, madje kemi raste suksesi. Është dashur të rifillojmë studimet nga e para. Kështu që është e njohur për arsye të tjera pastaj, jo se jo se kanë lidhje me diplomën. Jo, nuk është njohur. Përderisa un kam një diplomë dhe nuk më njihet. Po kjo s'ka të bëj me studimet. Po me çfarë ka të bëj? Ka të bëj me këtu gjithashtu do doja edhe në meqense po flasim gjithmonë se përse ua më doja dhe unë po ja përgjigje një nga një. Sepse është dhe universiteti më i ri në botë. Është universitet 12 vjeçar. 12 vjeçar. Dhe këtu do doja ndalesha pra e kisha si pikë për ta shtjelluar pak tani. Do më thënë, po t'i referohemi moshës që ka Universiteti Aleksandër Mojsiu dhe po t'i referohemi atyre çka janë bërë për këto 12 vjet, unë do thoja me modesti sigurisht që janë bërë jashtëzakonisht shumë gjëra, sepse gjithmonë matet në raport me ato. Ishte një eksperiencë e pra një universitet i ri, siç ju e thatë. Dhe sigurisht që në kohën, që në periudhën kur u hap pra në 2006-2007, e deri sot, universiteti ka njohur përmirësime të dukshme. Ktu doja të ndalesha edhe tek një çështje tjetër që po prapë referohet fokusit ndaj studentit, është që ne këtë vit akademik do të fillojmë të zbatojmë një proces që quhet tutorimi i studentëve, ku lektorëve do ju ngarkohet një numër i caktuar studentësh, i cili pra, po them po jap ca informacione të përgjithshme, po, dhe Xhaferi është i përfshirë drejt për drejtë këtë gjë që gjatë gjithë periudhës të akademike, studenti të ketë asistencën, pra ky grup studentësh të ketë asistencën e një lektori caktuar për pyetje apo paqartësira apo probleme që mund të ketë, pra ta ndjeki për gjatë gjithë periudhës së ciklit që ai do ndjeki, qoftë ky i bachelorit apo
edhe I masterit. Pra, gjithmonë më shumë, ne kërkojmë që fokusin dhe tyre ta diversifikojmë dhe sigurisht me aq sa mundemi t'i ofrojmë më të mirë në mundshme. Po, procesi mentorimit, ku pedagogët do përfshihen direkt me studentin, do e ndihmojnë, do japin një dorë kur të vijë në vit parë, por do japin një dorë edhe gjatë viteve, si nga ana e këshillimit karrierës, si nga ana e procedurave. Do të thotë ne kemi quajtur mentorim dhe është një model I përhapur gjërësisht në Europë dhe në Shtetet Bashkuara dhe ne sjellim këtu në Shqipëri, në UAMD, sepse mendoj që mund t'i japi një tjetër ritëm marrëdhënieve student pedagog dhe rritjes cilësore të universitetit. Dhe në fakt studentët vinë nga një sistem shkollor që e kanë pasur në vijimësi këtë mësuesin kujdestar atë që orienton universitetet e huaja e kanë mentorimin e kanë mentorimin unë thash mësues kujdestar e kanë jo, e kanë jo me pedagog themi themi vërtetën është me persona të veçantë është me le të themi me një fakultet veçantë nëse do përdor fjalën fakultet se nuk di çfarë fjalë tjetër të përdor që është me çështjet e studentëve që nuk ka lidhje fare me pedagogët, po këtu kemi ka formula të ndryshme, ka formula të ndryshme, formula të ndryshme me këtë formulë. Dhe kjo është formula që përdoret jashtë. Më lejoni jo. Do ta bësh dot atë formulë se nuk shkon dot personelin. Me çfarë të qeveri ose ta gabon me edhe zvonës rektori, po edhe unë vim nga eksperjenca studentore. Dhe universitetet të ndryshme në vende ndryshme përdorin formula të ndryshme. Kjo është një mënyrë për të gjetë punë pedagogë në September. Jo për të gjetë për të gjetur punë, po për ta bërë pedagog, që çdo pedagog të ketë në përgjegjësinë. Jo, dini që pedagogët kanë vërtet. Fokusi edhe një herë. Që është një pjesë e caktuar me ligj. Atëherë, më lejoni nga do dali kjo. Më mirë të ngarkohen. Si të ngarkohen? Ngarkohen ekstra, i paguani dot ju. Po. Por si po, po. Ne jemi aty për të shërbyer studentin. Do të thashë një praktikë rreze. Fokusi, nuk është asgjë lehtë valli. Jo, pa diskutim. Nuk është asgjë lehtë. Me burimet që kemi, mendojmë me burimet që kemi dhe me kapacitetet që kemi, mendojmë që do ja dalim më së miri. Zoti Hoti. Fokusi është te studenti. Çdo gjë në UAMD është bim të studentit. Po mos e te kalon. Stafja të tjerë dëgjojnë. Ai ato që kthesh një përgjigje nuk është gjë e tepërt as energji e tepërt. Përkundrazi. Për ta orientuar se sa pa lënë pa përgjigje fare. Pra, një student I cili ka po themi pikpyetjet e tij, ka paqartësitë e tij, ka nevojë për këshillat specifike për gjëra të ndryshme dhe mendoj që sigurisht është pak energji më tepër se sa punët rutinë që bën çdo pedagog. Nuk janë rutinë, ato janë punë të pedagogut, që cakton qeveria me ligj, me ngarkesë, me orë punë dhe me pagë. Kësaj ne kemi autonominë për të vendosur dhe detyra të cilat... Po, pa autonomim dhe pagu keni, ose gjithë gjonat të tjere keni, po të mdekës... Brënda orarit punës dhe I kërkojnë kjo që e nashë orarit punës. Po të mdekës keni... Ju e dini që pedagogu s'pagun në orarit, pagun me ngarkesë akademike. Sigurisht, po brënda orarit punës pedagogu, brënda programit të ti, akademik, do kërëjë një orë mësimi. Ti pagesës dhe ngarkesës, unë doja dhja, a kanë kapacitete pedagogët tuaj për ta ofruar këtë mentorim. Çfarë pyetje ke bërë? Atë ne për herë të parë do ta fillojmë tani. Pra do të fillojë së zbatuari tani. Dhe me ato se shumë projekte pilot dhe parashikimet që kemi nuk është projekte pilot se ne do investojmë as zëvon sektori është për anën akademike shiko. Është ka një unë mendoj arsimi I lartë në Shqipëri rregullohet me ligj. Mas aty ligji ka një sër vendimesh qeverie, mas atyre vendimeve qeverie ka një sër urdhash ullëzimesh ministrave. Por rektoratet e kanë të drejtën të vendosin. Dakor, kanë autonominë tyre për të hartuar rregulloret e tyre. Ka diçka, ka diçka. Është një nisëm shumë. Ka diçka, ka një raport student, pedagog, ngarkesë akademike, pag, të cilat rektori nuk e cakton, e cakton tjetër kush. Dhe është e caktuar. Për fatin e keq të Universitetit Durrësit dhe të gjithë universitetet publike të tjera shqiptare, ngarkesa e pedagogëve është shumë e madhe. Universiteti Durrësit dhe të gjitha universitetet e tjera shqiptare duhet kishin edhe nga një herë kaq sa kanë pedagog sot. Unë jam e bindur që çdo pedagog që po na ndjek thot bravo Naim. Jo, kështu është. Po na përfaqëson nëse do të shkojmë, nëse do të shkojmë raportit pedagog student or mësimi, Universiteti Durrësit nuk kishte më tepër pedagog student, një student. Na intereson studenti. Unë do thoja. Ai është parësor. Një student I kënaqur. Është student, ose kush jam si studenti? Jo, dua të ndalem në këtë gjë. Domethënë, në pak sakrificë nga gjithë ne, por duke marrë parasysh impaktin që do ketë kjo gjë. Nesër, një student I kënaqur, po themi për hap lajmin e mirë tek
shumë të tjerë dhe kënaq shumë të tjerë dhe I rrit pritshmëritë shumë të tjerëve nesër. Kështu që mendoj që çdo pedagog, siç thatë ju, ku paske qenë më parë, i cili mund të bëjë këtë analizë, përfshirë dhe mua, dhe unë jam staf akademik, sigurisht. Në rast se unë nesër, në rast se gjithë ne këtu do kemi shifra ngritje studentësh, besoj që ajo sakrificë nuk do llogaritet nga askush. Që nga unë I pari e deri tek shifrat e studentëve për Universitetin e Durrësit kanë ardhur në rritje vit pas viti. Po ne duam të rikohet që shumë. Po patjetër dakord jam unë. Por numri I pedagogëve? Këtë duan të gjithë cilësinë. Numri I pedagogëve, raporti I pedagogëve të jashtëm me pedagogët e brendshëm sipas nevojave gjithmonë rekrutohen në këtë fazë. Jemi në prag të fazës rekrutimit. Madje sot u publikuan. Sipas përqindjeve të caktuara, sa duhet kemi të jashtëm, sa duhet kemi të brendshëm dhe nuk ka probleme reale për sa I takon mbi ngarkesave të cilat janë të papërballueshme për lektorët. Sigurisht, lektorët disa zgjedhin të kenë më shumë. Nuk më pëlqeu termi e papërballueshme. Është ligj, është ligj. Ka një ngarkesë ligj 10 orë në javë, apo ja mos uaj për pikë. Mos ndalojmë këtu se po ti hyn për shembull sistemi drejtësisë, të gjithë gjyqtarët atje ankohen për mbi ngarkesë që cënon dhe cilësinë e gjykimit madje. Edhe e shfaqsojnë veten. Ne vemi studentin në qendër dhe jemi këtu pikërisht për studentët, jemi në një fazë regjistrimesh dhe ky emision është bërë pikërisht për të orientuar studentët dhe pse duhet të zgjedhin UAMD-n. Ky është një problem tjetër dhe unë të falenderoj që e ngrite pasi do jemi ndoshta me persona të tjerë, por edhe ju zoti Noti jeni I ftuar për të përballur në një debat të tillë. Sot duam të vëm në qendër studentin, cilësinë e studimeve të larta, sepse është kryesore. Jemi shumë skeptik ndaj universiteteve në Shqipëri, dhënies së diplomave, edhe pse vitet e fundit kjo ka ndryshuar. Dhe të gjithë e kërkojmë këtë ndryshim, pasi ka një fluks, është ajo që tha Naimi dhe që personalisht më duket e frikshme që çdo maturant do të ndjeke studimet e larta, po kush do I bëj ato punët e tjera, nuk e dim. Në UAMD kemi programet profesionale dyvjeçare, ku studentët janë me mesatare, po, është risi, universitetet publike, dhe studentët mund të vinë studion ato programe. Du të shtërë një problem, po dhe të nga si gjusën pyetje. Normalisht ka një kuadër ligjor që përcakton profesionet, sigurisht. Ka një kuadër ligjor dhe për fat keq disa nga këto diploma dyvjeçare që jep Universiteti I Durrësit nuk pasqyrohen tek profesionet. Dhe në çdretim nuk pasqyrohen. Nuk është I shkruar emri aty. Se nuk është. Emri kujt? I profesionit. Tani unë nuk do rri, don emri profesionit pra ka një kornizë evropiane të kualifikimeve profesionale. Dhe si aty, e merr certifikimin në fund? Certifikimin e merr ai. Problemi është që Në degën filan, jo si po pra, po puna është që ku shkon me fillu punë diku, thot nuk je ke bachelor ti, edhe nuk fillon punë. Jo, ajo është dhe cikër. Dhe në për aq kohë sa unë don problemi që shtoj është ky. Pyetja që duhet shtoj është universiteti a ushtron presion tek institucionet e tjera që kuadri ligjor I rregullimit të profesioneve të ndryshojë dhe ti përfshi edhe këto dyvjeçaret? Se për shembull, asistent administrativ mbarojnë ke Universiteti I Durrësit dhe punë në Bashkinë e Durrësit si asistent administrativ me këtë diplomë nuk fillon dot, sepse Bashkia e Durrësit e ka kusht diplomë shkollës lartë për çdo lloj pune që ka aty mrena. Po mirë. Dhe po jo të gjithë punësojnë në Bashki. Mora një shembull Oli. Ta student, një shembull. Po kjo nuk është shembull universitetit, është çështja e Bashkisë domethënë, apo ju po thoni si ta përshtasi Bashkia me pyetja ime ishte universiteti a ushtron presion ndaj institucioneve që rregullojnë këto profesione? Pra që rregullojnë kuadrin ligjor që shpallin këto profesione që njerëzit, studentët, nxënësit, nuk e di që duan studiojnë dhe ato që diplomohen mas 2 vjetësh, të mos dalin, të mos ngjelen çiksi. Atëre në DNA-n time, ky presion vjen si rrjedhoi e identifikimit një problemi që shfaqet nga ana e studentëve, të cilët nesër duan të punësojnë, por nuk e gjejnë dot veten për shkak të emërtesës diplomës tyre në institucionet ku ata duan të shkojnë. Unë nuk e di se sa, domthonë, sa raste të tilla mund të keni ju informacion përderisa po e asnjë, po e nuk kam zyrë punë. Jo, sigurisht, po dhe ne nuk na është bërë me dije sepse nuk është jo. Nuk koston asgjë për ne përshtatja e emërtesave të programit me nevojat e tregut. Unë mendoj në rast se
një institucion I caktuar në rastin, po të marrim si shembull për rastin e bashkisë ku ju that, ka mbaruar asistent administrativ është shumë I përshtatshëm për një punë administrative të tillë dhe kriteri I punësimit për atë institucion është ketë shkollë të lartë, unë mendoj që ato komisione që vlerësojnë rekrutimin e këtij punësuari, po të gjykojnë objektivisht, do rekrutojnë një kandidat I cili vjen nga asistent administrativ se sa një kandidat që vjen nga një shkollë tjetër profesionale që nuk ka lidhje me administratën, po themi. Kështu që ky është një rast që për mendimin tim ka një zgjidhje shumë thjesht nga ana e tregut punës, ose për atë po flasim, por nuk di që të ketë aq shumë problem. Tregu I punës është një shembull pozitiv. Shpesh nuk ankohen edhe nëse, ata të diplomuarit. Nëse do më lejon. Nëse ata ankohen neve nuk përse ta bëjmë të presion sepse ka që kanë mbaruar skuadrën sistemin 3 plus 2 janë pa. Do ju sjell një shembull shumë pozitiv të një studenti të UAMD-s, është ende student në pikërisht degën e 2 vjeçare të asistentit administrativ. Ai është nën kryetar I shoqatës së hemofilikëve shqiptar. Pra është një post shumë të rëndësishëm në një organizatë qeveritare. Pra, jo të gjithë do orientohen drejt tregut punës në publik, jo të gjithë do shkojnë drejt jetës akademike, po them, jo të gjithë do bëhen të diplomuar me bachelor dhe pastaj me master e mëse, thash, ka dhe zgjidhje të tilla. Ky djalë I ri, është student në UAMD, në këtë program dy vjeçar dhe është në kryetar I shoqatës hemofilikëve shqiptar. Dhe NGO-t, tregu, po themi NGO-ve, janë më të hapur për këtë lloj programesh. Por edhe bisedat kanë administratat përkatëse. Po, për të mos harruar pasaj programe dy vjeçare që janë teknike, teknikët e lartë që quhen ne. Që mund të punojnë po ashtu. Dhe është aftësia e individit. Po, po. Shkolla, universiteti për gjithësisht. Në fushën e portit, në fushën portuale, në portuale ka makinerive që studentët përgatiten për të qenë nesër punonjës pranë portit Durrësit, ëh, porti më I madh tregtar në vend. Kështu që dhe është një veçori. Por më duket ka probleme stafin akademik. Problem. Nuk ka shumë specializuar pedagog të specializuar besoj, në këtë degë. Besoj që sigurisht e mira s'ka fund, mund të kesh njerëz të kualifikuar, mund të kesh staf të huaj etj etj, por me ato burime që un kam nga që ne kemi domethënë aktualisht këtë fakultet të fokusuar tek pjesa e porteve. Ka interes për turizmin? Sigurisht që ka interes për turizmin. Këtë vit akademik, ne për këtë vit akademik kemi aplikuar dhe për dy programe të reja, ndërmarrje turistike dhe guida turistike në ministri, krahas një sër programe të tjera që janë që kemi aplikuar. Nuk janë ende këtë, të hedhura. Ende po I presim shpejti, presim një përgjigje pozitive. Kjo fush e cila më shumë se kudo tjetër I shërben Durrësit, po jo vetëm, por jo vetëm. Në fakt bumi I sezonit fundit turistik. Por jo vetëm, për hir të vërtetës shkollat më të forta kur nuk e kam shkollat, kur nuk e kam kuptuar, jo, mund të jetë gabim im. Por fakti që Universiteti I Durrësit vit pas viti shton programet të studimit, por edhe I bën programet të studimit shumë specifike. Ka rezultuar suksesshme apo jo? Sepse të drejtosh një ndërmarrje biznesi në turizëm është një lloj si të drejtosh një ndërmarrje biznesi prodhim këpucësh. E njëjta gjë është. Gjithë dy katër bëjnë në dy raste. Por nuk e di, ka rezultuar suksesshme specializimi kaq I thellë I programeve të studimit? Atëherë, këtu do doja të ndalesh ai një fenomen, meqenëse jemi ke fusha turizmit dhe kam qenë për shumë vite jam specialist I fushës, jam diplomuar në fushën e turizmit, cilin tim të parë, dhe e njoh shumë mirë këtë fushë. Për fat keq, ne që ankohemi për ditë për shërbimet, për cilësinë e shërbimeve turistike në vend, sepse burimet e kemi. Nuk është ndërmarrje e kputësh, domethënë. Qofshin natyrore, qofshin kulturore, lëndën e parë ne e kemi. Ajo çfarë na pengon është që këtë lëndë të parë ta kthejmë në një produkt të shitshëm dhe cilësor për tregun veçanërisht tuaj, por edhe atë shqiptar. Mos harojmë që ne duhet mbajmë këtu dhe shqiptarët, mos ikin jashtë shtetit për të bërë turizëm. Dhe deri dje mendoj që edhe nëse kam një diplomë për gjuhuaja, mund të punoj në turizëm. Edhe nëse di anglisht apo gjermanisht, mund të punoj në turizëm. E por kjo ishte një mentalitet I gabuar që rezultoi në po themi një bumerang të madh në Shqipëri për gjatë gjithë këtyre viteve. Për të shkuar ke specialiteti dhe ke fokusi I ngushtë,
ftojnë eksperiencën ndërkombëtare, fokusi i ngushtë të specializoni një fushë të ngushtë për cilën ti je ekspert dhe mund të ofrosh më të mirën tënde. Ë, apo modeli pak nga të gjitha, apo modeli kush është më i mirë, shpeshherë ka debate, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në vende të tjera që a duhet që programet e studimit i kem pak të gjitha, apo duhet kemi të fokusuar. Ka eksperjenca shumë unë i kam shfletuar vetë sepse profesioni ime do që të shikoj se si i kanë ndërtuara, ka specifika, ka programe studimit fokusuara në fusha shumë shumë ngushta pikërisht për të nxjerr po themi pasticherin, pasticher për të nxjerr guzhinierin, guzhinier për të nxjerr guidën, guid dhe për ta pasur të gatshëm për në treg. Kjo është ideja. Pra, unë mendoj që ndoshta ato fusha specifike mund mos jenë të shumta në numër, por do nxjerrin atë që realisht tregu kërkon. Dhe e dyta, pa u zgjatur shumë, çdo program i ri që ne kemi kërkuar vjen si rrjedhoje një studimi tregu, një analize se çfarë realisht duhet. Dhe sigurisht që ne jemi përshtatur kësaj nevoje për të propozuar këto programe të reja studimi që me shumë shpresa kemi që të miratohen sa më shumë. Kanë interes nga studentët e ardhshëm? Ka interes, ka interes. Ka interes. Zonës rektori më përpara përmendi shembullin e bacalorit të ri që është hapur në komunikim dhe marketing digital. Dhe mendojmë që edhe programet e reja të masterit profesional që janë menduar do të kenë po ashtu ka po kaq sukses, do shta edhe më mirë do ecë. Ju përmendët ciklin e dytë të studimeve, masterin dhe në inboxin ton të rrjeteve sociale na ka ardhur dhe një pyetje nga shumë kandidatë të mundshëm për vijuar studimet në UAMD. A do jetë kriter anglishtja, gjua e huaj, cila do prej 5 gjuve të huaj për studimet master? Kjo, në fillim apo në fund, në mbyllje të tyre, apo është hequr fare? Kjo është sipas rastit, varet nga diku mund të duhet, diku mund mos duhet. Varet nga specifika e programit, varet nga kriteret që departamentet kanë përcaktuar për pranimet në ciklin e dytë të studentëve, kur nuk mund të themi ka raste që duhet, ka raste që nuk duhet, por përgjithsisht ne kemi publikuar përgjithsisht për aplikimin është dhe është mund ka qenë e detyrueshme të fakt gjuhën e kemi pas që në me ligj ka qenë ditën që diplomohej në master shkencor duhet ta dorëzoja. Duhet kishe edhe një diplomë me njërën në komtarish B2. B2. Sigurisht. Për masën profesional mos qofsh ka vënë ka qenë B1. B1. Ditën që diplomohesh. Nuk duhet fare për masterin profesional. Për mendimin tim, për mendimin tim, për mendimin tim. Ditën që diplomohe, jo për nuaj, pastaj gjërat mund të nuk duhet fare si një pengesë. Por duhet parë si një pikë fort që ky student i cili kjo ngeli pak si rudiment i ligjit vjetër të arsimit lart, mos qofsh gabim, që thoshte që doktoratura duhet bëje në anglisht. Jo, jo vetëm ajo, po ka shumë doktoratura. Që mbaroje masterin shkencor, ishi drejtuar drejt doktoraturës. Po, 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 masterin shkencor do vazhdoj doktoraturën. Ky student i cili do është në ciklin e pra i ka kaluar të dy, ka kaluar ciklin e parë. Presupozohet që shkon në një shkallë më të avancuar, një cikël më të avancuar të pra thellon studimet e tij bazike, themelore që ka marrë në ciklin e parë, ë? Dhe pedagogët sugjerojnë literaturë të rekomanduar e cila jo vetëm tukë ne, por në gjithë botën është në gjuhën angleze, literaturë amerikane, britanike dhe shumë pak gjermane apo mund pra përgjithsisht literatura duam apo s'duam ne është në gjuhën angleze. Dhe absolutisht që studentit do t'i duhet ta njohë gjuhën dhe e ndihmon në perfeksionimin e tij. Për më tepër që kur dalin tregun e punës, anglishtja ato do e favorizojnë në mënyrë absolute sepse sot është bërë si është bëgjuar zakonshme për gjithë, jo vetëm për studentët, por ai që nuk ndjek studimet e ciklit lart, shpeshherë i duhet për një arsye apo një tjetër ta. Ka qenë problemi sezonit turistik të fundit, nga të gjitha agjencitë turistike dhe drejtuesit e turizmit shqiptar, shoqatës së turizmit shqiptar është evidentuar si mjaft problematike cilësia e shërbimit në gjuhë të huaj, qoftë nga kamarierët, nga drejtuesit e taksive që kothuajse nuk dinë gjuhë të huaj dhe jo më kur flasin për të diplomuar në universitete që është kthyer në një domosdoshmëri të jetës përditshme. Kjo ka të bëjë me kulturën tonë si vend turistik që ne nuk jemi vend turistik, po
Ne dim vetëm italisht. Ne jemi në vend me potencial të jashtëzakonshëm për të bërë vend turistik. Dhe multilingual. Jemi njohës të gjuhëve tuaja. Ne dim të them po, jo. Tu kundërshtoj totalisht. Ne dim të them po. Kemi shkuar në vende tjera, jo, kemi shkuar në vende tjera ku, po themi vende në Europë ku të flisin gjuhën e tyre dhe kur ti flisi anglisht nuk të kthente përgjigje. Pra këtu sigurisht nuk mund ta dakord jam unë. Ata që përballen ndoshta me domosdoshmërinë dhe njohjes së një gjuhë tuaj. Vetë pozicioni ynë gjeografik me studentët është problem ende. Me studentët është problem. Përpiqemi që të paktën ta literaturën, domethënë shumë prej tyre që lexojnë anglisht dhe detyrat e kursit kur rast shpeshherë domethënë i jepen gjuhën angleze, kam përshtypjen që e bëjnë. Edhe biblioteka e universitetit, të gjitha marrëdhëniet që ka me këto bibliotekat online janë gjitha anglisht. Po, ka më shumë se 40,000 burime akademike që janë në gjuhë angleze. Ka pasur një cikël të tretë studimesh në UAMD, i cili u ndërprer një farë kohë, si është situata aktuale? Sepse shumë shpejt. Për momentin, po, sigurisht ka pas një cikël tret në Universitetin Aleksandër Mësiu. Dhe ka qenë shumë dinjitos në periudhën. Ka qenë shumë dinjitos, janë dhënë titujt e grada që nga doktor shkencash e deri tek profesori asociuar. Funksionon aktualisht ose hapet? Aktualisht nuk funksionon, së shpejti ne kemi kërkuar. Nuk funksionon vetëm te ju, nuk funksionon tani. Nuk funksionon. Sigurisht që nuk funksionon edhe në një pjesë të mirë të institucionit të arsimit lartë. Sigurisht presojmë që në të ardhme të afërt ne ta riaktivizojmë edhe dhënien e titujve dhe gradave dhe Universiteti Aleksandër Mojsiu ta... Një cikël nis dhe pasaj ndërpritet edhe pse për arsye... Kur miratu ligji... është çështje legislacionit dhe çështje... Qeveria pezulloi doktoraturat këtë gjithë në sajtet publike. Nuk dha më kuota, edhe pezulloi. Nuk e pezulloi me ligj, po e pezulloi me veprim. Ishte një pikë shumë e dobët e UAMD-s në këtë cikël, pavarësisht shumë pikave të forta. Po vit mas viti gjithmonë thuhet që do jepen këtë vit kuota, do jepen këtë vit kuota, po qeveria s'e nuk i ka miratuar. Ndjes, po ju ndërpres, pedagogët e UAMD-s vazhdonin ciklin e tretë studimeve për marrjen e gradës doktor shkencash, po aty. Ka një nonsens në fakt, kur ka dritare tjera, institucione tjera që mund të ofrojnë, është normale në shumë universitete të botës, por... është normale. Në shumë universitetet botës, asistentët shpesherë, do më në ta që ndjekin programet doktoraturës, janë dhe asistent pedagog, pranë pedagogve ndryshëm. Por duke qënë se dhjetë në dyshim cilësia, kjo njohja, fuqie. Programet doktoraturës në atë kohë, ka qënë jashtë zakonisht voluminos dhe jashtë zakonisht i theluar, si pas kolegve tanë që nga kanë thënë dhe si pas profesorve që kanë qënë aty, për të zhvilluar mësim dhënjen. Kështu që programi ka qenë, po themi, me orë të zgjatura, ndiqeshin leksione, dhe sigurisht, çdo pedagog që pati rastin të ndjeki programin e doktoraturës në Universitetin Aleksandër Mojsiu, pati rastin të ndjeki të thelloj njohuritë e ti dhe bëhet gati për marrjen me merit të asaj... Dhe një pjesë e këtyre të diplomuarve në ciklin e tre, tani janë shpërndarë në Universitetet Publike në mbarë Shqiprinë, dhe janë aset aty ku janë. Janë, lektor. Kështë ka qënë dhe program rigoros. A tërë të shpresojmë që cikli i tretë së shpiti të njësë, edhe sa më pranë, ndije, sa që më pranë. Shpresojmë, unë që merëm edhe me komunikimin, kam pasur një mori pyetjesh, interesimesh, kështu që e di që me zi po pritet, qelja edhe cikli i tretë. Tani, ka një shqecim, që më në fund të Ministria Arsimit i dha drejtim për përdorimin e celularve në shkolla. Unë dalua. Në shkolla dhe ciklit ullor, por së fundmi, kërë ministri e ndaloj dhe në administratën publike. Ju keni menduar për këtë? Të mendojmë që nëzirëmi vendin vetë, apo? Ju nuk keni të drejton si universitetë? Të drejton sigurisht që e ka kushdo në një akt të brëndshëm për të nëzirë. Apo pris në i që jetë ministria e arsimit? Si tush janë vendimet marra nga institucionet shtetërore dhe nga Këshilli i Ministrave në rastin e vendimit Këshillit të Ministrave apo nga Ministria Përgjegjëse për Arsimin, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, por që ndoshta del një akt tjetër që rregulloj edhe këtë problem për ne institucionet e arsimit të lartë, ndoshta nxjerrim dhe ne një akt të tillë të brendshëm në të ardhmen. Sigurisht që celulari ka një arsye pse
Nuk do ishte keqë, në fakt. Është hetër, absolutisht nuk do ishte keqë. Sepse ke auditor ku rastis të hysh dhe gjithë studentët janë këtu, në ndryjë moment të pedagogu. Kjo është, po themi, është një gjithë virale. Plus dhe kopjet bëhen shumë me celular. Gjithë virale. Kopjet ndalon me regulorën, ndalon shdo lektor që është asistent në sal, nuk mund të lejohet në asim mënyrë, do më të është ndalohet përdorimi celularit bërë në sal, por a duhet lejuar a i gjatë procesit mësimdhënjes apo jo, kjo mbetet për të qartësuar edhe për ne universitetet, pra mos ta ketë të privilegjë në cikli ullët, por që besoj që e gjitha dhe nuk universitetet janë, sigurisht nuk janë fëmijë në kuptimin e fjallës që... Mua më vjen ndërmend një pedagog në Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili pyetjen e fundit studentëve, thoshte gjithmonë e keni në accountin tim në Twitter, kjo që hapni Twitterin në provim dhe shikoni pyetjen e fundit në provim. Hapni Twitterin nga smartphone-ët tuaj? Po, nga smartphone-ët, kështu që... Ka dhe raste kur... Ndimi ime është që studentët janë aq të rritur sa ta kuptojnë nëse duhet apo s'duhet për të celularin, se nuk mund të trajtosh studentin një lloj mendimi. Unë mendoj që është detyra jone stafi akademik që ta ruajmë. Sigurisht është çështje... Naim, janë është çështje që... E konsideron një të drejtë përdorimin e celularit? Jo, përdorimi parimisht i celularit në orën e mësimit nuk është i drejtë. Por, ti thush tani një studenti, 20 vjeç, lere celularin të shtëpia, nuk shkoni më bërë, se nuk jemi të bëjmë me fëmijë. Nuk jemi të bëjmë me fëmijë. Gjatë orës së mësimit. Praktikisht, në të shim, e bësh të pedagog. Në auditorë është ndaluar. Të barazosh studentin me një fëmijë në 8 vjeçare, nuk është fort e pëlqyeshme. Por, pastaj, edhe përdorimi celularit në auditor nuk është i pëlqyeshëm, po të shi... Naim, është... Mëse jam plotësisht dakord... Po e në përshkollu nuk s'ka pas celular... Ne se kemi provuar vetën në atë periud, sepse tani gjdo mosha që nga adoleshenca e deri shumë vonë, ka një celular, por më mendoj që ndoshta falë moshës tyre të pjekur... E cënon procesin... Detyra e gjdo pedagogu që t'i vërë, po themi, përcaktoj kushtet, ose më mirë që në fillim të fitë akademik, që në prezentimin e parë që kam e studentët, të, po themi, përcaktoj disa para kushte, do t'i thoja, do t'i konsideroja këshu për zhvillimin e orës mësimit. Kështu që një nga këto, do më thënë, pa, edhe pa pasur një akt të miratuar, të firmosur, të vullosur nga instancat e larta shtetërore, mendoj që çdo pedagog duhet i bëjë qarta po themi rregulloret pra në dorën e pedagogut dhe varet vetëm në vullnetin e studentit. Por ndoshta kur është një rregullore e përgjithshme, ndikimi është më i fuqishëm edhe për vetë pedagogun, nuk ja lën në dorë pedagogut. Sepse shpesh janë pedagogut që japin shembullin, ashtu si prindërit për fëmijën. Është problem. Ne përpiqemi ta bëjmë për mirë, të japim shembullin e mirë me studentët. Sigurisht që ka raste që edhe mund t'ju tërhiqet vëmendja që ka ndodhur. Mitmarrja është problem në UAMD? Unë do jap një përgjigje që ka të bëjë shumë me atë që shoh unë nga perceptimi i studentëve, nga i personave që më kontaktojnë mua si përgjegjës i komunikimit të UAMD dhe them që fatmirësisht nuk është problem. Dhe kjo nuk është thjesht tani sepse jemi në një show televiziv dhe më të fjalë mira. Jo, në si gazetare ndjekim edhe sepse në një vit të plot akademik, unë nuk kam parsur qoftë një rast të vetëm, sepse gjithë ankesat, po themi në mënyrë masive, vinë te zyra ime, që të ankohen për një pedagog ose të ankohen për një problematik të kësaj natyre. A ka raste të tilla? Unë mendoj që ka raste të tilla në gjitha institucionet akademike. Fatmirësisht, UAMD-ja është i mbrojtur në mirë se sa të tjerët. Nuk është në ato institucionet problematike? Absolutisht, nuk është fenomen. Rastet izoluar, ne përpiqemi të themi në rast se identifikoni rastet tila, denonconi. Ne, madje kemi afishuar numra që mund të denoncohet. Dhe kjo është një element transparence dhe... Dhe po ashtu, edhe në website-in universitetit ka një vend për ankesa, ku një student mund të ankohet për ushtit libri shtrejnët, nuk e blej dot, më kanë kërkuar lek, e gjërët se natyre. Kjo shqitje e libra dhe vazhdo. Mund të aplodoj, po sikur është libra, do të shqitje nga pedagogët, sepse është kontributi atyre jetës akademike. Pra është një program lëndor që i vjetë dispozicion studentve, për të mos marë për qështjen komerciale, ndoshta që ju po e bëtë pytjen,
Por sigurisht që ka dhe botime dhe mos mira, sigurisht që duhet ndjekur një, po themi, botimi i pedagogut lëndës. Kam jo, shtypjen. Don që të botosh një libër kushton, edhe që ta shesësh atë libër nuk ka asnjë gjë të keqe. Pastaj nëse pedagogu vendos me pedagogu vendos me librim në kurrikul, në programin mësimor, librin e vet. Kurrikulon, dhe asnjë libër tjetër, dhe asnjë libër tjetër. Ne po, zakonisht është literatura e rekomanduar dhe literatura e detyruar. Kjo do të diskutuar. Po pse shiten librat besoj para mes ose gjë të keq? Jo, jo. Pse shiten? Por kur vendoset që me detyrim në kurrikulën akademike vendoset libri i pedagogut që është dhe pedagogu i lëndës, ndërkohë që ka botime më cilësore të asaj. Kam përshtypjen që departamentet kanë këshilla të vetë diskutojnë që kush mund ta vendosë që është më cilësor një libër apo një tjetër, ka botime drejtohet në departament. Raste të kësaj natyre nuk kemi pasur. Pra, si në portalin e universitetit, si në rrjetet sociale nuk kemi pasur absolutisht raste të tilla deri para disa ditësh deri momentet fundit, po themi, në vitin e fundit akademik. Në universitet janë afishuar numra ku mund denoncohen raste të tilla. Në website kemi pashtu mundësi për denoncuar. Në rrjetet sociale kemi mundësi ta bëjmë, ju e thatë në fillim vetë, nuk kam parë komente negative, le më ankesa të senatyre. Kështu që jemi universitet që jemi goxha i mbrojtur nga ky fenomen. I kthehemi prapë pyetjes së fillimit për ta mbyllur tashmë. Pse duhet të zgjedhin UAMD-n në këtë raund të dytë, por dhe në raundin e tretë të aplikimeve studentët e ardhshëm? Dom lejosh, jo, se cilin nga ju mund të thot, ndoshta Naimi do jetë pak më kritik, jo, sepse nuk është... Unë nuk do jem kritik, po unë do them zgjedhin Universitetin e Durrësit, se jam vetë në Durrësit, se të tjetër gjë nuk kam që të them. Pyetja shumë shkurt, sepse do sigurojnë të ardhmen e tyre. Thjesht do të përsërisë atë që thash. Zgjedh Universitetin e Durrësit, unë jam nga Durrësi, nuk mund të them dot do zgjedh një universitet tjetër, do shkoja kundër parimit. Po. Sepse ju e that, është universitet i ri, por tani ka kaluar fazën e rritjes stacionore dhe ka rritje cilësore. Dhe përveç kësaj studentët do vinë në UAMD, do gjejnë klube studentore, klubin e librit, klubin e sporteve, klubin e matematikës për ata që janë të apasionuar matematikës. Tash keni edhe maskotën? Klubin, po, keni edhe një maskot. Keni edhe një maskot universitetit që është një luan. Po pse luan? Ishte, shiko, çdo gjë që ndodh për një arsye. Universiteti i Durrësit dhe më konkretisht Fakulteti i Biznesit kishte një bashkëpunim me Universitetin Slovak, Universitetin Nitrës, dhe ata kishin një maskot, luan. Dhe ai maskota luan universitetit të Nitrës tani u bë me një vëlla tjetër këtu në Shqipëri. Kështu që janë universitete partnere, kështu që vendosen të kenë. Po bukur, nuk ka si ta mbyllim. Doni të bëheni luan në fushën tuaj të zgjedhur të studimeve, ndiqni UAMD-n. Bashkë shihemi në emisionin e radhës.